Kënda të kjejep kërë ministri për nevojën e amnistisë fiskale e penale, janë tërsisht pa bazë dhe thotë që pse do të alëm ne atë që ka punuar turni tre roje në Angli, që ti mbaj parat në thesë dhe mos të alëjojmë të vinë Shqipëri. Dhe kufiri për parat që ke mbajtur në thesë është 2 milion euro. Po da logarisi një emigrantë Gjo, ka i kur që në vitin 90, maksimumi dhe, dhe është për një, familie, një mishen, një minut, nuk është për familje, më e thjesht, është për po, po, për, një për një për individ. Po bëhet edhe për familje, po e ke për njësur për, për, individ. për individ, pastaj e ndruat për familje sepse u vut për balë bal fakteve, patjetër vështira për të dhënë përgjigje. Simbolika është shumë e vështirtë pranoa 2 milionë euro emigrantëve. Nuk të gëndërprej. Unë jam dakord me ju, thuaj se kemi emigrantë roje, 2 milionë është tronditse. Nëse si e bën për familje, do ta bësh për individ. Sepse atje shkon individi dhe a individi si kur 30 vjetë këtë ndetë në emigracion, pa angur, pa pirë, pa pagu për shpinë për gjitha, i bjetë këtë marë në muaj duke ndetë u roje natë, nëse nuk gabon kalkulatori, 5.500 euro në muaj. Që të bëjnë 2 milion, të këtë drim, po, bëjnë 2 milion. Të bëjnë diskutimin ekstrem. Se mund tjene 300, po dhe 300.000, 400.000 euro. Hajde ta një pojtë zhvesh, poj heq 50% po ja heq saj. O, zhvesh sa duash pra nuk ja rrinë dhe, këtë dhe 50% dhe 75%. Po së shkë argumenti? Po nuk ka rrinë ti, pra nuk bëhet fjallë për emigrant, këtu është... As ka mundësit disjelë. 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 As ka mundësit të vinë... Dekor, po qatë qat mire Poprit, mos bat, ka po mosbohet? Po prit, më dëgjo, më dëgjo, më dëgjo, më dëgjo, më dëgjo. Pse ishte mi para 10 vjetësh amnistia fiskale? Para 10 vjetësh si? nuk ishte kjo gjëndje e përgjith shme e shtetit, kjo është parikjur, sa është sot. Jo është parim. Pse? O është e mirë amnistia, së është mirë amnistia, si Me parim. Po amnistia ka qene nuk është... Nuk nuk ndërtohet. Me këto objektive nuk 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 vënd saktuar, edhe kur i retherohemi në Evropës, mos kraso Gjermanin me Shqiprin. Nuk ka vënd krasimi. Pse nuk jemi një loj në 2010 -në apo një mbëdhjetën? Po edhe atëri kishte e nevoj përpara. Se kishte filluar kriza në 2008 2009-ën, edhe fillunet bjen investimet. Por nuk u bë amnisti penale, me gjithë se u tentua. Në atë periud nuk ka pasur ka që shumë paran të jargullim Shqipri nga sektori informalit. Po të themë unë të, dhe që e zura në gojë, jemi vëndi... Si kontrolohet, në si që mohet paraja që është në qarkullin në nëmëri formale. Shiko kullat që ndërtojnë. Shiko kullat dhe të kuptosh, në 2010-2011, ndërtojshin ka që kullat sa ndërtojnë në tiranë, sot? Nuk jep është leje, se po t'jep e leje mund ndërtojnë. Jo, mërë nuk është këshu, edhe... edhe i derin 2011 në kishe e diramën kretarë bashkje. Inflacion. Apo jo, Kjo për leje nuk e kishte problem fare që t'jepte, pa fundi jepte lejet. Por sot ka, ka shumë parat pista, pse? Sepse ne jemi vëndi parë që furnizohi me Europën me kanabi.